Telefonon nga Gjermania. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Elvis. Mirë se vjen vëlla. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Më dëgjon? Të dëgjojmë shumë mirë. Quhem Ramiz Atanxhitaj. Regjia pak zërin ju lutem. Po vëlla. Po tani është shumë mirë. Dëgjohesh jashtëzakonisht mirë në studio bashkë me ne dhe me gjithë shqiptarët që na dëgjojnë. Quhem Ramiz Atanxhitaj. Po. Vim nga Gjermania. Po. Më dëgjon? Po, të dëgjojmë shumë mirë, la flit lirshëm dhe jepe mesazhin tënd. Ne kemi këtu në Heidenheim të Gjermanisë një shoqat me emrin Rilindja. Po. Kemi ndjellur për vlezëri tan 10.000 euro. Oh, faleminderit vëlla. Faleminderit shumë. Kurse unë me familje kam vendosur që për vlezërit tanë të adhurojmë edhe një shtëpi. Të adhuroni një shtëpi? Një shtëpi, ju mund të keni... Kjo është lajmë. Ju mund të keni vetë atje një njëri, i cili e ka nevojën, dhe mund në dërgoni shumën sa kushton, a është 30.000, 20.000, sa kushton a jo shtëpi. Jo, vla, jo, jo. Me cilësa. Jo vëlla, se është shumë. Si pas për logaritjeve të Elvis Naçit është pak më pak. Ne shpresojmë ke 20.000 euro të mbyllim një shtëpi të mirë për shqiptarët tonë të dashur që janë goditur nga tërmeti. Me 30-40.000 euro pastaj kalon dy shtëpia. Ne nuk e dim sa kushtojnë atje, po ti do t'ja mbarosh me cilësa në kur të mobiluar komplet dhe na thua sa është pagesa ne komplet do t'a paguaj. Qofshi beguar vëlla. Faleminderit shumë edhe t'u ktheh të gjitha kjo mirësi dhe 10.000 euro që keni bërë si shoqat, po edhe ndërtimin e një shtëpie që ju e merrni personalisht bashkë me familjen. Kjo tregon që familja juaj është një familje mrekullueshme që zemrën e ka të hapur edhe bujarinë e ka të madhe. Të falenderojmë shumë, regjia do të mbaj numrin, ne do të jemi në komunikim dhe sapo të gjem familjen apo sapo të bëjmë atë hartën edhe planin e një ndërtimi shtëpie, ne do të lajmërojmë dhe do të marrim gjithë secili bekimin e bërjes shtëpisë të një njeriu që është dëmtuar nga tërmeti. Faleminderit shumë edhe natën e mirë. Faleminderit shumë.